Këmbët e voglushit 5 vjeçar që tronditën opinionin kosovar janë pa asnjë gisht. Ata dyshohet se u prej nga ëma e tij që thuhet të ketë probleme mendore. Se kur e bëri këtë vepër, A.P. nga janjeva e Lipjanit nuk dihet. Por dyshimet e familjarëve më të largët se diçka nuk është në rregull me 5 vjeçarin lindën qysh nga e shtuna. Kjo alarmoi familjen e vet që jeton në qytet. Ta marrë me patjetër të voglin e ta dërgoj për kontroll te mjeku. Këtë e bëri tek të hënën halla e tij, e cila fillimisht e qoi në QKMF në Lipjan e ku tentoi ta fshehë rastin. Në këtë institucion ku fëmia arriti në gjendje të rënduar shëndetësore, morën vesh edhe të afërmit për gjendjen e tij. Aktualisht djali po trajtohet në repartin e intenzives pediatrike nën kujdesin e stafit shëndetësor, por jo edhe të prindërve. Të dy u arrestuan nga policia për shkelje të detyrimeve familjare dhe janë në ndalim për 48 orë, derisa u bë me dije se do të parashtrohet kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit. Për këtë situatë, në këtë familje ishte në dijeni edhe qendra për punë sociale në Lipjan, por nuk vepruan paraprakisht, derisa situata u bë kritike. Edhe 6 fëmijët e tjerë që pas këtij rasti u marrën në kujdesin e qendrës për punë sociale thuhet se u keq trajtuan.